Nxënësit e mësimdhënësit e shkollës Pavarësia në Balaj sot janë gëzuar tri festave. Përveç për vjetorit të shtetit, sot u festua edhe për ditën e shkollës e edhe për përurimin e salës sportive. Kryetari Ferizaj, drejtorët e zyrtar komunal u pritën ëmbël prej voglushve të kësaj shkolle. Historikun e shkollës e ka treguar drejtoria Safete Tahire. Fillesat e shkollës në fshatin ton i gjejmë në mejtepin i cili daton që nga viti 1932, nga mësusi fetar Hasan Malokun nga Jezerci. Për të cilin mejtep, dëshmitari Gane Hamdi Syla rëfen pas përfundimit të luftës së dytë botërore, mejtepi i shkollës son përsëri fillon punën në rrëheqen e Ramush Sadikot, i cilin e atëko ishte hoxhi fshatit, dhe i cili me i tepin e shëndraj në shkollë dhe mësimin e mban të vetë për shkak të mungesës së mësuesve. Shkolla jonë ndërtua dhe mësimet filluan në vitin 1953. Punët u kryen vullet a esh nga bashkëfshatarët e asaj kohë. Në fillim mësimi zhvilloi deri në klasën e 4, nga klasa e 5 deri klasën e 8 vazhdonin e Ferizaj. Nga vitin 1965 filloi në redime shkolla e re dhe ishte gjithë nxënësit shkuan në shkollën e vjetër të fshatit. Kjo vazhdoi deri në vitin 1978 kur u ndërtua shkolla e re në fshatin ton me 4 dhoma mësimi. Mësimi zhvilloi me 2 ndresa. Me mësusit e gjeneratës së parë, si që janë Femir Sadiko, Hasan Sahiti, Nutfete Sahiti, Samir Sadiku, Jaldëzë Sadiku, Emefon Sabri Aliu dhe Hidajete Sadiku. Kryetari Komunës Agim Aliu ka kujtuar sakrificën e të rëmve për ditët që po gozojmë sot. Sëherë që jemi këtu dhe sëherë kalojmë këndej parë, gjithmonë nuk mund të shmongim fëmirinë. Gjithmonë nuk mund të shmongi udheqen apo nismën e parë nga këtu, dhe kjo do si do që ka në vete gjithë emocionin, gjithë dashurin që ka dhenë kjo shkollë, gjithat kontribut që ka dhenë kjo shkollë, gjithat emancipim, civilizim, qytetari, zhvillim, ekonomi, atë dashuri, edukim, arsim që ka dhenë kjo shkollë, dhe duke qenë së është kështu, kjo është një dit e veçant, është një dit e shet, për të nderuar gjithë ata preza që për kaq dekada edukuan fëmi, edukuan nxënës, edukuan të ardhmen e Balajve, të Ferizajt e të Republikës e Kosovës. Prandaj sot është kjo një dit ku ne duhet të nderojmë ata që nuk janë në mesin tonë, ata që janë veteran të arsimit, ata që sot punojnë në mënyrë që të kontribuojnë që ne të kemi vazhdushëm atë ecje që kemi nisur gjatë dhe që është shumë kontribut plote në zhvillim, emancipim, edukim dhe arsim. Pra është dita po të kujtuar gjithë ata veteran që kanë dalur edhe nga kjo shkollë. Është dita po të kujtuar gjithë ata martirë. Është dita për të kujtuar gjithë ata heroj dhe dëshmorë të kombit që sot ne të inaugurojmë këtë salë të sporteve, që ne sot të shënojmë ditën e shkollës, që ne sot të shënojmë ditën e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Ndërsa drejtori i arsimit Afrim Labjani ka treguar se prioriteti i drejtorisë vazhdon të mbetet infrastruktura e mirë për mësimdhënës e nxënës. Të investosh në arsimin dhe edukimin e gjeneratave të reja edhe në aspektin e shëndetit fizik, do të thot të japësh një mundësi më të mirë të ardhmës së këtij vendi. Sot, jemi këtu për të inauguruar këtë sallë, për të ofruar hapësirë, për të zhvilluar jo vetëm mësimin e edukatës dhe kulturës fizike, por edhe të aktiviteteve të tjera sportive e rinore. Me këtë inaugurim, po përmirësojmë çdo ditë me shumë kushtet e po krijojmë mundësi që shkollat tona të kenë ambient ku nxënësit e të rinjë tanë shkojnë çdo ditë me knaqësi e arrin rezultate për të qenë më të mirë si qytetar e të denjë për këtë vend. Jemi këtu në shkollën që mban emrin e sakrificës, gjakut, krenarisë,
dhe përpjekjeve të shumta të rrugtimit ton drejt pavarësisë. Emër që simbolizon qendresën e mira të dhëtarëve e arsimdashtëve, që jo vetëm se nuk u nështruan kur në kohët më të hertat e kombit, por vazhduan të qëndrojnë stoik, duke mos hequr dorë asnjëherë nga ideali i tyre për një komb me kulturë të lartë dhe për një shtet të arsimuar. Nxënësit e kësaj shkolle kishin përgatitur edhe një program artistik me këngë valle.